Në fshatin Doksat, në Gjirokastër, një nga 100 fshatrat e përzjedur si destinacion turistik, ka startuar festivali folklorik Divani Lunxhot. Në natën e parë të këtij eventi, u ngjitën në skenë 6 grupe folklorike të cilat prezantuan vlerat më të arrira të folkut dhe etnografisë. Kemi këngët tona të tradicionale të Gjirokastrës, këngët e Tabanit. Sjellim këngët dhe vallet e vjetra tradicionale të trevave të Tiranës. Na rikujton edhe një herë traditat e vjetra që ka populli jon. Është e parë që marrin pjesë në si zagorie. Për organizatorët, ky event në zemër të Lunxhërisë është mjaft i rëndësishëm për mbajtjen gjallë të traditës dhe promovimin e turizmit. Është dhe një aset turistik, sepse këtu promovohet jo vetëm vlera shpirtërore, kulturore, por edhe ato materiale. Veprimtarit e këtij eventi të rëndësishëm nisën me çeljen e panajireve të kulinarisë dhe artizanatit. Këtu kam sjell halva me miell orizi. Kam sjell halva me miell misri, kam sjell dhe lakrorin tradicional të krahinës së Lunxhërisë. Unë jam paraqitur me gatimet e Lunxhërisë, me dhiplën që është kryesoria, me asuden dhe me të gjitha frutat e zonës që kanë përpunuar gliko dhe likena të ndryshme. Po kështu dhe erza, se Lunxhëria është një thesar, është një perlë, mund të them unë, për të gjitha këto gatimet. Divani Lunxhot organizohet me mbështetjen e Ministrisë së Kulturës, Bashkisë dhe Këshillit të Qarkut Gjirokastër.